Arti, statistikisht, probabiliteti i dështimit ke ky ndryshim që po ndërmerr është 87% Arti. Të lutem, arsyeto pak. Jo, Arti, leri këto statistika. Nuk ka nevojë për këto. E mban mend se çana ndodhi herën e fundit kur dolëm jashtë. Na u thye zemra. A do ta përjetojmë prapë këtë emocion? Unë them më mirë rim këtu, ham diçka, pim diçka, rim rehat. Ç'na duhen neve këto telashe? Arti, duhet të jemi racional, duhet të jemi të ftohtë. Na duhet një plan me pika A, B, C. Është matematikë e thjeshtë, ndryshe do na e kalojnë të gjithë. Jo, Arti, s'na duhen as matematika, as statistika. Ti ke nevojë për jetë, ti ke nevojë për zjarr, ke nevojë të eksplorosh, të jetosh jetën në maksimum. E dalloni veten këtu? Ky është teatri që luhet çdo ditë brenda nesh. Arsyeja që na ngrin me llogari të ftohta, emocioni që na mbyt nga frika e lëndimit dhe veprimi paralizohet. Të jesh njeri do të thotë të mësosh se si të bësh mendimet dhe emocionet e tua të bashkëpunojnë për të ndërtuar rrugën drejt veprimit. Nëse dhe ti ndihesh si Arti, ju ftojmë në trajnimin ton, si të gjesh ekuilibrin brenda teje. Harmonia midis mendimeve, emocioneve dhe veprimeve. Ditën e hënë, në datë 16 shkurt, ora 18:30, te Qendra Kulturore dhe Filozofike Akropoli i Ri. Ju mirëpresim.